Libri Murgu që shiti Ferrarin e vetë vjen përlexuesi nga autori Robin Sharma, përkthyer nga Gent Snimani, shtëpia botuese Elta BS. Murgu që shiti Ferrarin e vetë është tregim mbi Julian Mentlin, avokatin superior, të cilin mënyra jetës së vështirë e çoi deri tek infarkti fatal në gjykatën e mbushur plot me njerëz. Shkatërimi fizik e çoi tek kriza e shpirtit, e nxiti të mendonte për jetën e tij dhe të kërkonte përgjigjen e pyetjeve më të rëndësishme të jetës, me shpresë se do të gjente lumturinë dhe ushqimin shpirtëror. Niset një udhtim të jashtëzakonshëm, duke u njohur me një kulturë të lashtë, zbulon mënyrën e fuqishme se si të çlirojë potencialet e trupit, trurit dhe të shpirtit. Gjithashtu mëson të jetojë me më shumë pasion, kuptim dhe rehati, një përzierje e shkëlqyeshme e urtësisë së përjetshme, shpirtërore, lindore dhe parimeve të suksesit në perëndim. Këtë film na tregon hap pas hapi rrugën e një jete me shumë guxim, begati dhe gëzim. Nxitoni ta bëni tuaj këtë libër duke klikuar në FreeBooks ose telefononi në numrin e telefonit +41 79 46 95 036.